Për të qenë sa më të sigurt në punën tonë për kthimin e një reakcioni redox në barazim kimik, unë kam marrë dhe një shembull tjetër, një ushtrim. Të caktohen koeficientët në reakcionin redox të mposhtëm. Të përcaktohet substanca reduktuese në këtë reakcion. Reakcioni është reakcioni bashkëveprimit të hidroksidit të kaliumit me kromitin e kaliumit dhe peroksidin e hidrogenit për të na dhënë kromat kaliumi dhe ujë. Hapi i parë për të kthyer reakcionin redox në barazimin kimik, pra për përcaktimin e koeficientëve që e barazojnë reakcionin redox, është që të përcaktojmë numrat e oksidimit të secilit element, duke u bazuar në rregullat e mësuara. Nga rregullat rikujtojmë disa prej tyre: kaliumi si element i grupit të para gjithmonë numrin e oksidimit plus +1 në përbërjet e veta, hidrogeni plus +1, oksigeni në shumicën e përbërjeve e ka numrin e oksidimit minus -2 me përjashtim të peroksideve. Do të thotë që duhet të jemi shumë të vëmendshëm dhe të kujdesshëm për të dalluar peroksidin e hidrogenit dhe të mos harojmë që oksigeni tek peroksidi e ka numrin e oksidimit minus -1 dhe jo minus -2. Një rregull tjetër që kemi mësuar është që shuma e numrave të oksidimit duhet të jetë e barabartë me 0 në një përbërje kimike ose në një molekul. Atëherë, tek kromiti i kaliumit, shuma e numrave të oksidimit është e barabartë me 0. Duke ditur numrin e oksidimit të kaliumit, që është plus +1, e oksigenit minus -2, dhe që shuma e numrave të oksidimit është 0, numrin e oksidimit të kromit, të cilin nuk e dim, e përcaktojmë të barabart me plus +3. Po të bëjmë provën, plus +1 dhe plus +3 i takon plus +4. Dy atome oksigen me numër oksidimi minus -2 ven minus -4, plus +4 minus -4 del shuma 0 e numrave të oksidimit. Në të njëjtën mënyrë, edhe te kromati i kaliumit, ku numri oksidimit të kromit del e barabart me plus +6. Shikojmë që janë dy element që kanë ndryshuar numrin e oksidimit. Dhe konkretisht, kromi nga plus +3 në plus +6 dhe oksigeni nga minus -1 në minus -2. Hapi i dytë. Duhet të shkruajmë gjysmë barazimet e reakcionit të oksidimit dhe të reakcionit të reduktimit. Për këtë, veçojmë nga reakcioni elementët që kanë ndryshuar numrin e oksidimit. Konkretisht, kromi nga plus +3 në plus +6 dhe oksigeni nga minus -1 në minus -2. Tani të gjykojmë, kromi ka dhënë apo ka marrë elektrone? Për këtë i referohemi numrave të oksidimit, që ka pësuar numri oksidimit, kur kromi kalon nga plus +3 në plus +6. Vëmre që është rritur numri oksidimit. Kur rritet numri i oksidimit, ne themi që kromi është oksiduar, pra kemi të bëjmë me oksidim, dhe oksidimi është procesi i dhënjes së elektroneve. Po sa elektrone? Minus -3 elektrone për të kaluar nga plus +3 në minus -6. Ose ky minus -3 kalon anën tjetër të barazimit dhe vete plus +3 elektrone. Kështu, ky gjysmë reakcion është i barazuar jo vetëm për numrin e atomeve, por edhe për numrin e ngarkesave. Një mol atom krom, një mol atom krom. Po ngarkesat, plus +3, në anën tjetër plus +6, dhe 3 ngarkesa negative, pra minus -3, ven plus +3. Përsa i përket oksigenit minus -1, unë kam shkëputur 2 atome oksigen, me qënë se molekula e peroksidit të hidrogenit ka 2 atome oksigen me numër oksidimi minus -1, dhe shndërrohet në oksigen minus -2. Çfarë ka pësuar numri oksidimit? Numri oksidimit është zvogluar nga minus -1 në minus -2, pra kemi reduktim, dhe reduktimi është procesi i marrjes së elektroneve, por sa elektrone?
Me qënë se kemi 2 atome oksigen me numër oksidimi minus 1, atëherë se cili merë nga një elektron, të dy së bashku marrin 2 elektrone. Kujtojmë që duhet të kemi të barazuar edhe numrin e atomeve në të dy anët e reakcionit. Shkruajtëm kështu gjysëm reakcionin e reduktimit. Mirë po, këtu është momenti të përcaktojmë edhe elementin oksidus dhe reduktues. Me qënë se kromi oksidohet duke dhënë elektrone, këto elektrone ja jep oksigenit duke shkaktuar reduktimin e oksigenit. Prandaj, kromi me numër oksidimi plus 3 sillet si reduktues. Ndërsa oksigeni merr elektrone, këto elektrone ja merr kromit duke shkaktuar oksidimin e kromit. Dhe për këtë arsye, oksigeni me numër oksidimi minus 1 është elementi oksidues. Atëherë, të vazhdojmë me hapat e mëtejshëm. Pasi kemi shkruajtur gjysmë barazimet e reakcionit të oksidimit dhe reakcionit të reduktimit, ne duhet të barazojmë numrin e elektroneve të dhëna me numrin e elektroneve të marra, duke gjetur shumë fishin e vogël të përbashkët të këtyre elektrone. Kështu, shumë fishi i vogël i përbashkët i treshit dhe i dyshit është 6. 6 pjestin për 3, 2, dhe 6 pjestin për 2, 3. Kjo do të thotë që gjithë reakcionin e oksidimit duhet ta shumëzojmë me 2 dhe e kemi realizuar këtu, dhe gjithë reakcionin e reduktimit duhet ta shumëzojmë me 3 dhe e kemi pasqyruar këtu. 3 herë 2, 6 oksigjene me numër oksidimi minus 1. 3 herë 2 plus 6 elektrone, 3 herë 2, 6 oksigjene me numër oksidimi minus 2. Pasi barazojmë numrin e elektroneve të dhëna me të marra, i mbledhim 2 gjysmë barazimet e reakcioneve redox. Duke i mbledhur, shikojmë që koeficienti para kromit me numër oksidimi plus 3 duhet jetë 2. Dhe kjo tregon që gjithsej ne duhet të kemi 2 atome krom me numër oksidimi plus 6. Më falni, plus 3. Plus 6 oksigjene minus 1. Pra, gjithsej duhet të kemi 6 atome oksigjen me numër oksidimi minus 1. 2 krom me numër oksidimi plus 6 dhe 6 oksigjene me numër oksidimi minus 2. Koeficientët që ne gjetëm këtu i vendosim para substancave që kanë elementët përkatës. Atëherë, kjo do të thotë që para kromitit të kaliumit që ka numrin e oksidimit të kromit plus 3, duhet të vendosim koeficientin 2, meqense gjithsej duhet kemi 2 krom me numër oksidimi plus 3. Para peroksidit të hidrogenit që ka oksigjen me numër oksidimi minus 1, nuk duhet të vendosim koeficientin 6, por koeficientin 3, pasi 2 oksigjene i ka vetë molekula e peroksidit të hidrogenit, që do të thotë 6 pjestim për 2 atome oksigjen që i ka molekula e peroksidit të hidrogenit, vendoset koeficienti 3. Para kromatit të kaliumit duhet të vendosim koeficientin 2, meqense gjithsej duhet të kemi 2 krom me numër oksidimi plus 6. Dhe mendohet që para ujit, meqense ka oksigjenin me numër oksidimi minus 2, do të vendoset koeficienti 6. Por le ta shikojmë deri në fund, a do të jetë ky koeficient, koeficienti përfundimtar? Koeficientët që ne gjetëm me anë të hapave që ndoqëm më sipër na ndihmojnë për ta barazuar reakcionin redox, por jo gjithmonë na e barazojnë ato. Prandaj, për të barazuar deri në fund të gjithë elementët që marrin pjesë në këtë reakcion në redox, vazhdojmë me punën e barazimit të atomeve, duke
mbajtur gjithmonë si regull që të barazohet fillimisht numri i elementeve të tjerë, i parafundit të lihet hidrogeni dhe i fundit të oksigeni. Me vendosjen e koeficientëve që neve gjetëm si pas hapave që përcaktuam, para kromitit dhe kromatit, ne kemi barazuar numrin e atomeve të kromit. Dy atome krom në anën e majt të reakcionit, dy atome krom edhe në anën e djathtë të reakcionit. Barazojmë tani numrin e atomeve kalium. Në anën e majt të reakcionit kemi një atom kalium tek hidroksidi kaliumit dhe dy atome kalium tek kromiti kaliumit, gjithsej tre atome kalium. Në anën e djathtë të reakcionit, 2 her 2, 4 atome kalium tek kromati i kaliumit. Në anën e majt kemi numër tek dhe më të vogël, në anën e djathtë kemi numër çift. Atëherë numrin tek duhet ta kthejmë në numër çift. Dhe kjo realizohet duke vendosur koeficientin 2 para hidroksidit të kaliumit, ku kishim vetëm një atom kalium. Kështu, me vendosjen e këtij koeficienti, ne barazuam numrin e atomeve të kaliumit, 2 dhe 2, 4 kalium, edhe në anën e djathtë, 4 atome kalium. Le të barazojmë tani hidrogenin. Në anën e majtë të reakcionit, 2 atome hidrogen ndodhen tek hidroksidi kaliumi dhe 6 tek molekula e peroksidit të hidrogenit, gjithsej 8 atome oksigen. Atëherë, për të barazuar numrin e atomeve hidrogen, para ujit nuk duhet të kemi koeficientin 6, por koeficientin 4. 4 her 2, 8 atome oksigen. Me vendosjen e koeficientit 4 para ujit, le të shikojmë, a e kemi të barazuar dhe atomet e oksigenit? 2 atome oksigen tek hidroksidi kaliumit dhe 4 tek kromiti kaliumit, vajtën 6. Dhe 6 atome oksigen tek peroksidi hidrogenit, gjithsej 12 atome oksigen në anën e majtë të reakcionit. Në anën e djathtë të reakcionit, 2 her 4, 8 oksigenet e kromati dhe 4 oksigenet e molekula e ujit, gjithsej 12 oksigene. Pra edhe numri oksigeneve është i barazuar. Në këtë mënyrë ne barazuam numrin e të gjithë atomeve pjesëmarrës në këtë reakcion. Prandaj, vendosim shenjën e barazimit.